Ora tu s'kjo zhur ma burr. Mami të re, kua kua kua, vetën ka të rosa kena kua. Oj lale, oj lule, kua sa e shkutre. Shkutre dhe shumë ljak. Mami të re, kua kua kua, vetëm dy rosa kena kua. Vetëm dy, vetëm dy, vetëm dy rosa kena kua. Ore, më falë, mos u bë si mandin i shtullës apo, që merr këto këngët edhe me një fjalë bën këngë tash, mos afus ti kot. Po është me shumë fjalë, po kjo është e jona autoktone. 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 Autodidakte tani. Mirë, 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 po shohim tani, ai çao. Hajde, çao, natën. Ha, natën. Natën, natën. Ne grej ato këngë, ato këngë. Ato flok, osia. Kilometra, me kilometra, trafiku në astir. Me kilometra, me kilometra, trafiku në astir. Me kilometra. Si e kishte Armendër Xhepagjiqi? Armendër Xhepagjiqi është në Kosovë, ne kemi për astirin, na mbyti trafiku. E me monopatin nga këto skuterat ishte keq të ecje ato. Kujt i flet to, kujt i flet? Marrin vesh. Marrin vesh. Ai natë. Lek të vdesin ignorancën e tyre. Po lare auto tani po. Po le ti marrë lagja apo s'do muan? Po ç'o do bë? Po ç'o do bë? Ai ciao. Hajde merre një për çefin ton. Po s'do të jani gabi gradë i fillim në pëputhën. Jo. Hajde dini se gjyna. Merre një kështu për çef. Mos keni lekë ju apo po. Oh, po kur më shkoj. Hajde, jeni po. Ndërgjë. Marrëm, marrëm. Ej, hajde se kemi parkuar keq, do të ngarkojmë fonin se po na thret asa. Po çfarë ti bën? Po sa sa do sa ke pirë, sa ni e ti, ta e gjet mortja. Na të mirë. Ha ha ha!